Përshëndetje. Taksi? Përshëndetje. Ha? Taksi? Jo, jemi anije kozmike. M'faj tute, një herë, për shkak se mendova se lexova që taksi, mendova që taksi. O, robo, taksi është më, po çfarë mua bëti bukshëm, më shoj këtë pyetje. Okej, okay, sa kushton ndejtë treni? Varet. Varja pak. Ku do varm? Po varja pak. Po di taksimetrin. Okej, okay, nëse shpriton, pyetë taksimetrin. Që është taksimetri me njëri? Po po di ose po... Po shkojmë atje, shofi. Okej, okay, hop pra bagajin se ishte mi shako. Po... Ash! Shako? Shako. Pu, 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 pu. O, zati mo. Mago. O, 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 njeri. Çka kjo, E kalon një klient, edhe nuk e di, kur të vit amori, do të amori unë, ke unë s'lu gjo. Asi, gjo s'lu ke unë. Hajt, hajde vla. Vish pak. A vash, e ta, vish këtu. Që e të bodi më shok? Jam live në Instagram. Live në Instagram, e? Hey! Ho, ho! Përshëndetje. Ho, ku e qënë këta? Ha? Ku do me qënë këta? Ku ti, kur ti ta mori zotë? Po, si durohet kjo gjatë gjithë rrugës? Ke drejt. Kështu? Ke shumë drejt. Jo, si, ja, regulejon ti. Peko, apë i qikon? Kështu do vish? A shumë do vish? Hajde! Hajde! Po, që kemi? Shëndeti, puna, mirë përgjësi? Shëndeti mirë, me thonë drejtën, puna hajt, mo, nuk ka shumë punë, me thonë drejtën, është rritë shumë çmimi naftës, është rritë edhe shumë punë to tak taksat na grinë, për bashkia na grio, fëmija do me hongër, gruja do me uvesh, bukë, skimi, me hongër, do me pasaj, do me edhe me pa televizore, po do me këto, me lorat me ble, e kupto, do me thonë njëzit s'morin, sepse është ngrejta e çmimi naftës, nuk ka mo, si shka qenë, a kupton, do me janë, nuk janë mo gjonat, shu, a kupton? Okej, okay, okay, thjeshtë, të pyta asa për edukat, se nuk është që më intereson edhe asë. Këtë drejtë edhe unë e lëshova vetën fare, me thonë drejtën se këshu është, aty shko dhëmbi ku të shko gjuja. Apo si është e shpreja. Po nuk, ore, unë s'kisi të apoj me këtë punë. Ore, punë s'ka, lek duen, nuk në del me bleja së drita të asujën, diqem, ngejnëm, pu. Po ti me që amesh? Si e fështë kafegjia. Kafegjia? Po. Qo kjo kafegjia? Mire me kafe. Pi kafe, zinën me pi kafe, i thras me pi kafe. Ue! Dhe të më punoj me kafe. Ti puno duke pi kafe? Po. Ue! Ure! Pune mirë është. Shumë pune buqe, apo ki kujdes mos të eqin nga puna? Ja, për me heqe vetën. A shumë, e? Ja, s'ka. Pas e këtu mirë? Po. Si është punë. Ja, po t'jap këto 20.000 lek, apo? O, që e këto? Po, nëse kushton ma pak, ma këthen kursurin. Pak. Nëse është ma shumë, unë i shtoj. Dere të treni, sa përqarë. Perfekt. Ore, unë jam shumë korrekt. Jam shumë korrekt. A du ta tërgoj që që më dodi i Ermenionin? Jo, se nuk më interesant. Shumë bukur. Unë njësa për Rinas, ishte për tiki për një Itali. Mi po i bi telefoni, i kështë ra telefoni mu këtu. E kuptova, mas i kështë e hikë. Edhe erdha në shpi, gjeda telefonin, mas tash nesme, një tja njës direkt me post. Pagoha, lege a njësa me post, e ka adresa, e gjeda adresa. Zire mi dërgo buri uj 100 euro, mi ktheu me post, mi dërgoj 100 euro. Unë një di morë lekat, 100 euro, një di fut në zarf, shkova pagova dhe lek të postës, dhe ja dërgova prap ati. Sira i prap, prap një dërgoj lekat, unë prap ja ridërgova, pagova lek të postë edhe ja qova prap. A i prap një dërgoj, unë prap ja qova, a i prap, 600 euro kom hargju për t'i këthuja to i 100 euro. Po nuk e poj vetën, o, jam përrek për shujonash. Bravo, t'lumë t'halal t'koftë. Halal. Oh, po njoni në Elbasan. Ah, ky në Elbasan ishte e fort fare. Se çova njoni në Elbasan. Erdhi. Edhe? Do u ktheva. Kishte harru çakmakun. Kishte harru çakmakun. Një të shku në Elbasan. Dy ditë e kam kërkuar nëpër rrugën, nëpër lagje e gjeta, urdhroi thash. Urdhro çakmakun. Bravo, super gest. Po ti di, super gest. Po ti di koçarin që e kam bë koçarit. Isha në Korç. U ktheva në Tiranë. Vedëm kër u kujtova, edhe një të këthy prap në Korç.
Po, ai në kurë, qëka kisha harru? Jo, kisha harru unë. Kisha harru unë. Qëka harruve ti? Kisha harruar ti thosha, miru pafshim dhe ja kalof shmirë. Kje e fort. Kje e fort, Shenka. Dhe se arritëm, e? Po, po, duket po, mlekto. Okay. Mlekto, të lutëm. Faleminderit shumë për mua, betim për gjitha. Të lutëm, 10.000 lek dhe mjapësh. Falune, 20.000 lek t'i komu japëm duket. Oh! Harrova fare, hiq menja. Ndush më këtesh kërsur, apo... Jo, nuk ka nevoj fare, as me më këthy, as me bërë më shumë, jemi në regull. Po, ti sigurisht e korekt me gjithë pasajer që kanë qenë me ty. E disi është puna mërë parë. Juve Kosovarve, gjithë moni a ofusin e taksi gjitë, prendaj dhe unë nga trova.